Një 18 vjeçar ka humbur jetën pasi e shëlluar me thik, ndërsa kushërori i tij ka mbetur i plagosur rënd. Ngjarja e rëndë është regjistruar mbrëmjen e së hënës në qendër të fshatit Bajs të Malësisë së Madhe, ku Kristian Kaçaj 18 vjeç dhe Mirash Kaçaj 24 vjeç, pasi konfliktit të çastit janë goditur me thik nga bashkëfshatari i tyre Marian Lepri. Dy kushërorët janë nisur me urgjencë me makina të rastit në spitalin e Shkodrës, po 18 vjeçari nuk ka mundur të mbijetojë plagëve të marra dhe ka humbur jetën në duart e mjekëve. Një konflikt për motive të dobta në fshatin e Bajzës në komunën Kastrat ka shkaktuar një të vdekur dhe një të plagosur. Kristian Kaçaj ka humbur jetën në spitalin rajonal të Shkodrës pasi është qelluar së bashku me djalin xhexhajt e tij Mirash Kaçin pikërisht në qendër të Bajzës. Kushëriri i tij Mirashi ndodhet në gjendje kritike për jetën nën kujdesin e bluzave të bardha në spitalin rajonal të Shkodrës. Ndërkohë autori i kësaj ngjarje Marian Lepri është larguar nga vendngjarja, ndërsa në ndjekjet e tij janë vënë blutë e Koplikut dhe Shkodrës. Mendohet se autori i krimit fshihet në fshatrat përreth tek ndonjë i afërm, ndërsa grupi hetimor ka nisur punën për zbardhjen e rrethanave të plota të kësaj ngjarje.